Bashkitë në Shqipëri ndahen në 4 kategori sa i takon gjendjes së tyre financiare, nga ato që konsiderohen me probleme, deri tek njësitë falimentuara për të cilat qeverisë i lindë drejta të emërojë një administrator të ri për mirë menaxhim. Në një intervistë për Skan, drejtori i financave vendore Fran Brahimi sqaron se si grupohen bashkitë sipas ligjit në fuqi. Është edhe përcaktim ligjor që bashkitë kategorizohen se grupohen në 4 grupe: bashki me probleme financiare, ku quajmë gjithë ato bashki që tashmë me ligjin, me nënhyrjen e reja, kanë detyrimet një muaj 15-20% të buxhetit faktik në vitin e parë. Bashki me vështirësi financiare, quajmë ato bashki që këto detyrime trashgojnë dhe muajin tjetër dhe arrin mbi 25% dhe i klasifikojnë si bashki me vështirësi financiare. Dhe bashki që kanë detyrim të tyre krasuar me buxhetin faktik mbi 80%, i klasifikojnë bashki me vështirësi serioze financiare. Dhe rasti i fundit janë bashki me papësi paguse, ku detyrimet janë 130% të buxhetit faktik në vitin më parë. Por si janë të kategorizuara aktualisht bashkitë, 12 prej tyre përballen me probleme të financimit. Ne na rrezikojnë dy grupe bashkish, 8 bashki me probleme financiare dhe 4 bashki në vështirësi financiare. Pra në grupin e bashkive me vështirësi serioze financiare dhe në bashki me papësi paguse, ende nuk kemi. Sigurisht që ato që janë në grupi i vështirësive financiare mund të jenë kandidate për të kaluar tek grupi i bashkive me në vështirësi serioze financiare, por neve në një farë mënyre kemi marrë masat dhe kemi komunikuar me këto bashki, sepse sipas ligjit bashkit që konstatohen edhe në dy rastet e para, duhet të bëjnë një plan rehabilitimi financiar dhe të cilin e kanë bërë këto bashki që i kemi identifikuar si bashki të tilla me probleme dhe vështirësi financiare, dhe këto plane rehabilitimit në mesin e vitit kaluar, pra në muajin korrik, i kemi dërguar në dekt e thesarët përkatëse, dhe ato po ndiqen nga dekt e thesarët dhe nga ne që këto bashki të rivin në normalitetin financiar brenda një viti financiar. Referuar raportit të fundit të Ministrisë së Financave ndër bashkitë që konsiderohen me probleme financiare janë Poliçan, Dibër, Tropoj, Pogradec, Devol, Libohov, Delvin dhe Peqin, ndërsa në vështirësi financiare janë Dimal, Cerrik, Vor dhe Kavaj. 49 bashkitë të tjera konsiderohen pa probleme të kësaj natyre.